بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. ولذا تندشم نعذم تيم من الله عز وجل واجدوهم تلتزوهم بثانية أرطة جنة جنة وكان ترنسمتو نغت بارتو نغت سيش كان ثاند بارتو se me fjalët e të parëve tanë janë gjallëru dhe janë ndriçu zemrët. Pra të sot me emrin Allahut Azza wa Jall, kja dersi dytë që flasmi mbi thënjet e arta nga të parë tonë, nga të parë tanë në lidhje me mëkatët. Transmetohet që erë njëri të Muhammed ibn Sirin. Muhammed ibn Sirin ka qeni njëri cili ka komentu andrët, dhe ati je ka parashtru këtë pyet që dhe i ka thonë se kam pa në andrë këtë dhe këtë dhe këtë. I është përgjigjë Muhammed ibn Sirin dhe i ka thonë: اتق الله في اليقظة لا يدرك ما رأيت في المنام. كفريك الله عز وجل دوك چين از جوار نوك تدمتون ده نوك دبان تلاشة ده پروبلم ايو چه كفا ناندر. پرا ما سو پروكوپو ما ات اندرن جتسي اي كفار për derisa kur je i zgjuar ke dëro dhe frikë Allahun Azza wa Jall dhe ke në kujtes. Gjithashtu transmetohet nga Omer ibn Khattabi, i cili u thoshte të pranishmeve: kunu e sheddu ihtirasen min el maasi minkum min aduvikum, bëhuni të kujdesshëm ndaj mëkateve më shumë se sa jeni të kujdesshëm ndaj armiqve tuaj. Armiku më i rrezikshëm për zemrën e njeriut është mëkati i tij, dhe armiku apo gjunoi ja dëmton zemrën atij më shumë se sa armiku që ja dëmton trupin apo rehatin ati. Gjithashtu Omer ibn Khattabi kur përcaktoi si komandant Sa'd ibn Abi Waqqasin dhe dërgoi për çlirimin e vendeve të Persisë, dhe Omer ibn Khattabi ja dërgon një mesazh, ku në këtë mesazh, në këtë letër shënohet dhe thuhet: e më bat, pas kësaj, fe inni a muroke o men maake minel e gjnat, të urnoj ty dhe ata që të shëqrojnë nga ushtarët, bi takvallahi ala kulli hal, që këtë të keni frikë dhe dro Allahun Azza wa Jall në të gjithë rrethana që gjindeni. Fe inne takwa Allah efdalu uddetin ala al-adu, nga se devoqëmëria
është ma me vlerë, mjet ma i përshtatshëm, ma i përshtatshëm ndaj armikut, wa aqwal makidati fil harb, dhe është ma i fuqishëm ndaj armikut në luftë. Wa amuraka wa man ma'ak, pra ta urnoj ti dhe ata që janë me ty, që të keni kujdes dhe të ruani nga mëkatet, ma shumë që keni kujdes ndaj armiqve tuaj, nga se mëkatet e gjunaqarve, mëkatet e ushtarve janë më të frikshme për juve se sa armiku juaj. Ratu e Salahuddin El Ejubi, i cili gjatë natës kur heste në mesin e ushtarve të ti, dhe nëse gjenë të njonin duke flet dhe duke pushu, thonë të nga ki në vend dështimin, e nëse gjenë të njeri i cili ishte duke lexu Kur'an apo duke bo namaz, thonë të fitorja në vend në përmet këtyre. Pra nuk ka fuqi më e madhe për njeriu në këtë dunjo dhe në ahiret se sa të kuallëki, frika Allahut dhe droja e Allahut Azza wa Jall. Dhe kjo është forca më e madhe besimtarit. Për atë dhe në kohën e Omer ibn Khattabit, kur Amr ibn Asi kërkon nga Omer ibn Khattabi për forcim të ushtrisë së tij në çlirimin e Egjiptit, Omer ibn Khattabi ja dërgon 4 burra dhe i thot Omer ibn Khattabi, ti kam dërgu 4 ushtarë, si se cili ki ushtar ka ma shumë vlerë se nimi ushtar. Për çka këse, kone Omerit dhe generatave të më parshme, njerëzit nuk janë vlerësu, e as nuk janë modë vetëm me devoqëmëri dhe të kuallëk. Për atë me 4 ushtar, për forcim të ushtrisë Amr ibn Asit, është arrit çlirimi i Egjiptit. Gjithashtu thot njëri nga të parë tonë që e pyetin një njerin e ditur dhe të urtë dhe i tha: "Malafie, çfarë konsiderohet rehati dhe mirësi?" Ai u përgjigj dhe tha: "Mirësi dhe rehati është që të kalon një ditë dhe në regjistrën tane nuk shënohet asë një gjuna. Mirësi, shëndet, begati, ashtë që një ditë të kalon pa i bo Allahut Azza wa Jall më katë." Thot Mustafa Sibai rahimullah: "Nëse nefsi it të nxit për më katë, kujtoj Allah, këshilloj me Allah, e nëse nuk ndalet, ta kujtoja moralin e burrave, dhe burrat e mdhej nuk binë në gjuna, e nëse nuk frenohet dhe nuk ndalet dhe insiston edhe mëtej të vazhdon, ta kujtoja skandalin dhe turpin nëse shpaloset dhe ngritet perdja e gjunave që ja ban Allahut Azza wa Jall. E nëse edhe kjo nuk e frenon dhe nuk e ndal, thot dije se në ato çaste dhe ato momente nefsi it është barazu në nefsin e kafshëve. Allahu Azza wa Jall dhe kujtimi Allahu nuk të frenon. Morali dhe etika e burrëve nuk të ndalon. Friga e
turpit nuk të frenon, atër e dije se kera në rangën e baktive dhe kafshë, si që ka thonë Allahu Azza wa Jall, kanë simi po nuk shiqoj, kanë vesh po nuk dëgjoj, kanë zemra po nuk meditojnë, këto janë rangën e baktive, mirë po, ndoshta dhe baktit janë më të larta e këto janë më të ultë. Gjithashtu transmetohet nga të parë tonë që ka thonë, çdo njeri i padrejt dhe mëkatar do të ndëshkohet për gjunoj dhe zullumin e ti, qoftë me ngutësi pra shpejt, apo qoftë nga dal, nga se çdo mëkat apo çdo mëkatar për derisa nuk pendohet do ta merr meritën apo ndëshkimin e tij. Nga se Allahu ka thonë Kurani i Kerim, "Men ya'mal su'an yujza bih." Kush punon vepra të mira, ka mundëshku për ta. Imma ajil au ajil, ose shpejt me nxitim ose me vonesë. Gjithashtu thot njëri nga të parë tonë, ndoshta ka mundësi që mëkatari të sheft siguri, rehati në trupin e ti, edhe ai mendon se ki njëri është liru nga dënimi. Pra Allahu t'i ban mëkat, mi po me gjitha ta në shnet as i më mirë. Allahu t'i ban mëkat, nuk i paksohet risku ati. Allahut Azza wa Jalla i ban mëkat, ende është në mbulesën e Allahut të ti. Pra ka mundësi thot që mëkat një mëkatar i ban Allahut Azza wa Jalla mëkat dhe mendon se ai njeri nuk ndëshkohet për shkak shëndetit të ti, rahatisë të ti, apo kushtimisht lumëtërisë së ti. Mirë po ai ka arru se gafleti dhe pakujdesja ndaj mëkatit është ndëshkim për gjunajin e ti. Pra njeriu që janë gaflet e ka arru Allahun e ti, ka arru se frimarjet i kontrolon Zotit ti. Dhe thot Allahu Azza wa Jall, innama ne od do leu madde, ne janum numroj frimarjet e ti. Aja rronë se frimarjen që e merë nuk ka të sigurët se ka arrit me lëshu, e atë që e lëshon s'ka siguri se qëtërën e merë. Gafleti që e ka kaplu atë njëri se ka vakt për ta, gafleti ti që e ka kaplu se nuk e shiqon Zotit ti, gafleti ti që e ka kaplu ndaj mëkatit dhe gjunajit ti është ndëshkim, mirë po kja verbru se është duke u ndëshku për shkak se ai e shiqon vetëm shëndetin e ti. Ja ashtu thot njoni nga të parë tonë, gjunoj a rezultat i ndëshkimit të gjunojt. Pra njëri nuk e ban një mëkat vetëm për shkak gjunojt të më parshëm që e ka bo dhe sa pëndu. Pra në kuta bojnë një gjuna duhet të kontrolon vetën e ti. Sigurisht në të kaluarën ka bo gjunojt që thot Hasan al Basriu, ka në rak të gjuna qatë nga sini Allahut, për atë Allahut Azza wa Jall i kanë bo mëkat. Si kur të kishin pas pesh tek Allahu, Allahu Azza wa Jall do t'i kishërujt nga gjunoj dhe mëkat. Malet gjunoj në këtë dunjo e ka mëkatar. Nëse i pyjtë cili ka mundësi Allahut malet mi bon këtë dunjo dhe gjuna, është gjuna qari.
Për shkak se gjunoj atë pija e kuqe që i ashtron njeriut për gjunoj më të madh apo më të ndit që vion. Pra gjunoj e tërheq gjunoj dhe më katë. Sikur që e mira është problem i të mirës. Pra njeri nëse e ban i të mirë, Allahu ja mundëson me bo dhe një qëtër të mirë. E kur da banat të mirë në qëtër, Allahu tërhejt të mirë. Pra të mirët janë tërhejtëse në të mira, ndërsa mëkatët janë tërhejtëse në mëkatë. Arsia pse? Kanë dëshkimi mëkatarit në dunjo para ahiretit. Gjithashtu thot Ibn Gjauzi, rahimullah, ka mundësi që ndëshkimi i mëkatarit të jetë shpirtëror. Ka mundësi që ndëshkimi mëkatarit të jetë shpirtëror, pra si një ballit ti sa rrit me pa. Sikur që janë ndëshku dietarët e Beni Israileve, ahbarët e rabinët e Beni Israileve, i kanë ndëshku Allahu Azza wa Jall, derisa njëri prej tyre i thonë te Zoti të vetë, o Zoti, o Zot, sa gjunoje por baj mirë po tis po më ndëshkon. Allahu Azza wa Jall ju pat përgjigj atyre dhe i pat thonë, sa unë jam duke ju ndëshku, mirë po ju ende nuk i jeni duke e tu. Përshka kështë të ndëshkimi shpirtëror. Cilin loj ndëshkimit? Thot, a nuk është që unë ju kam privu të shijoni knajtësin e komunikimit me mu? A nuk është ndëshkim për këta? Bol, 42 falësh me para Allahu tanë, nuk ndin knajtësin i badetin tanë. Ledzon Kurani Kerim, si kur me ledzu një revist apo një gazetë. Me dashë për ti është të shletojsh një portal, se tha ta shletojsh librin Allahu tanë. Po dhe nëse e shleton, pra nuk e ndijen se çfarë po lexon. Për atë Allahu Azza wa Jall rabinëve të Beni Israileve ju pa thonë prej kur unë ju ndëshkoj, mirë po ju nuk jeni ka e toni. A nuk është që unë nuk ju kam privu nga knajtësia e komunikimit me mu? Për atë kër e pyetën Hasan al-Basrin dhe i thanë, pse ne po jemi nga ata të privuarit dhe s'po kemi mundësi të ngritemi notën që Allahu t'i bëjmë ibadet? E Hasan al-Basriu pa të përgjigj dhe pa thonë, për shkak se ju kanë lidhë dhe ju kanë ranu gjunot. E pastaj me një thonje ka thonë, tha cili mbret dhe cili qeveritar veqohet me diken jash orarit të vetë përvec se me atë që e donë. Cili njeri që këtë dunjo ka post dhe del me pi kafe jash orarit përvec se me atë që i shkon muhabeti me ta. Pra me ozi notës, aq veqim me Allahun Azza wa Jall. Allahu nuk ja mundëson që të veqohet me Allahun e ti, vetëm atë që Allahu e përzgjedh gjë që e donë Allahu na bën nga to. Gjithashtu thot Ibn Gjauzi, duhet njeriu i meqër duhet të ketë kujdes nga pasojet e gjunove, nga se zjarri i gjunove ekziston dhe është në nhi. Ka mundësi ai të vënohet, ka mundësi ai të ngutet. Pra i një gjohë që thënë, njeri i meqë të të ruhet nga befasia gjunove, nga se zjarri i gjunojt ashtë i fsheu në nhi. Pra shefinin edhe nën komën ta. A kur e shef se nën hi ka pas shkëndia zjarri. Për këtë arsye thot, gjunoi te biri Ademit
na si shkëndija zjarit në ni. Ka mundësi që njeri ju tanon kamën e ti mbi ta, duke me ndu se e ka but dhe në nënhi, a faktikisht e shkromon kamën e ti. Para ta nuk dijet, se ajo të gjegë fillim apo mbarim, ka mundësi që ajo të ndëshkon me nëzitim, apo ka mundësi ajo të vënohet. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kujt të adon Allahu të mirën, janë nëziton ndëshkimin. Ati që Allahu janë ndëshkon ndëshkimin, Allahu nuk e ndëshkon atë për t'ju hakmarë, po Allahu e ndëshkon atë për t'u vedisu. Ndërsa kush janë ata të cilët Allahu nuk janë ndëshkon ndëshkimin këtë dunja, janë ata që Allahu dënë mi humbë. Për atë tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse e shifni një rob që ende gjindet mëkate dhe gjunoje, dhe Allahu e stolis e begaton me begati dhe mirësi dhe nimete, tha dine se Allahu këtë njëri don me shgënji, tha dhe nuk ja mundson ati që të këthjelët t'i këthet Allahu ti. Nërsa Allahu atë që ndëshkon këtë dunjo, don Allahu me zgju nga gafleti që e ka kaplu. Pra ata për jamirë Allahu. Tha nëse e shifni, nëse e shifni që Allahu e begaton një njëri me mirësi, dhe i ende gjindet në mëkatin e ti, dihine se Allahu azze o gjel këtë njeri don ta shgënjej. Dhe u argumentu me fjallën Allahu, që Allahu tha në suratul an'am, felemma nesu ma dhukiru bih, fetahna alejhi ebuabe kulli shej. Kura ruan Allahun, kur arruan dinin Allahu, kur i neglizhuan mëkatet dhe gjunohen Allahut, çfarë boni Allahu me to? Tha fetahna alejhim ebuabe kulli shej. Çka i donte zemrat tinve Allahu azza wa jall i jepte? Për atë gjeni mëkatar gjunaqar dhe thot, çka i kam lip Allahut, Allahu më ka dhonë. Allahu adim se jep, se dunjohet Allahu nuk peshon maran se mushkoja, maran se krau i mushkojës, ndërsa ki njeri, qka ka mili pa Allahut përve se dunjohet. Për atë Allahu azza wa jall thot, ata kure neglishuan dhe harruan, e harruan dinin Allahut, harruan se ka Zot, harruan se ka Zot që i mbikëqyr dhe i shiqon ata, tha në ja hapë mi dirt e mirësive të dunjohës, mirë po a i lenë Allahu azza wa jall në ketë komoditet dhe në ketë lumturi asësi. Deri kur Allahu azza wa jall i lenë ato, të të gëzohen me mirësit e arriturat të tyre. Hatta idha ferihu ma utu. Deri sa të gëzohen për arritjet e tyre, të rëmburën me famën e tyre, apo të rëmburën me kapitalin e tyre, thot e khadnahum baghta, fe idhahum mublisun. Ne i mormi ato, sa qenë mëshirësint, kur se presin ato. Duke shku me këshirë kupën botërore, së në mërin me hinë stadion. Pra kur aj, e ka ndru të njetën këtu të arrije. Allahu thot i mormi ato, bëgte, befas, pa u përgatit. Fe i dha hum më blisur. Për ata ta e gjenë vetën e tirë të shgënjir, Allahu i përgjigjet atirve dhe të njajshme me to, fe kuti adabirul kaumi ledhine dhalemu, walhamdulillahi rabbil alemin. Kështu përfundojnë të cëllum qartë, pa muslimen min lakmi. Kështu përfundojnë dhe përfundimin e kanë zulum qartë dhe falemdrimi të konë Zotit të botërë. Pra atë tonë Sheikh Abdulaziz Tarifi që ka thotë, thotë zulumi ka një sabë. Zulumi ka një sabë. Që do më thonë një sabë? Ka sasi.
Njeri që jep zekatin duhet me pas nisabin e vetë për me dhënë zekatin, me obliku me dhënë zekatin. Dhe zulumi ka nisab, pa emri sasin e zulumit nuk vend dëshkimi Allahut. Dhe e kështohet su kur bardaki të u mush, kur mushet derdhet. Pra dhe zulumi vënohet për të arrit nisabin e merituar të lojit të ndëshkimit dhe zulumit që do të apëson zulumqari. Gjithashtu thot Ibn Gjozi, rahimullah, më mahnitse dhe ma qoditshme është këtë dunjo që njeri u mashtrohet me sigurin dhe shëndetin e ti. Ma e mahnitse dhe ma qoditshme të kënjeri u është se ata e mashtrohen se unë jam ishnosh. A ka arru se kejtë që janë të sëmur kanë qenë një ditë të shëndosh. Kanë qenë një ditë të shëndosh. Asë njënës ka qenë i sëmur. Pra, gjdo kur që jasë provu me smullje që ka qenë, ka qenë i shëndosh. Thotë, maj që diqme ashtë me njëriju, i cili mashtrohet me shëndetin e ti, mashtrohet me sigurin e ti, dhe mashtrohet me shpresën e përmisimit të ti në të ardhmen. E e namaz të do t'ja filloj. Ktheju Allahun të do t'kthejë. Filloj e banë këtë, do t'a banë. Pra shpresën e ka me bon revolucion, apo përmisim në vetën e ti. Do t'bajnë reforma në të ardhmen. Mirë po thotë, në të tregon ajë se ku mbaron shpresë e ti. Kur mbaron, shpresa e njerit mbaron në varë. Pra nuk mbaron shpresa e ti, nuk ka përfundim. Mashtrimi i ti nuk ka kufi. Pra, sëherë që zgjohet në mëngjes dhe në mbrëmje, i shëndosh, i shtohet dozja e mashtrimit dhe shpresës e ti. Qohet mëngjes këtë mirët, këtë ka vakë për mund. E zënë akshomi, të mirë, ishtohet doza e shpresës dhe mashtrimit. Kja është me njeri që i vlenë të quditësh ma shumë me ta. A nuk e dinë se ka mundësi të befason atë në dëshkimi Allah e pas taj nuk i sjellë dobi as këthimi e as pendimi. E nuk i sjellë dobi ati as andrat të cilën ka thonë se kur të plakëm të të bajnë. Nga se ti plakësh, po dhe shëndetë jëtë plakët me ty. Ti jenë mosh, mirë po moshohet, dhe vullneti ytë, si që ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, se zemra e plakit plakët, si që plakët trupi, veç në diqështje kur nuk plakët zemra e plakit. Dashnia me jetu gatë dhe me pasë shumë. Ta ma qërëllëki, shtohet ma shumë njëri u sa hajë hinë në mosh. A njëri prej neve thot ka me dhonë, si ku të plakë në. Sa të rrashra shkon shtu së më duhet. A nuk e di se bashkë atë edhe ti, ko pracia dhe më tepër. Gjithashtu, nuk plakët zemra e njëri u t'i cili me jetu gatë. Njëri ka mush një qërvet, mi dhonë, a kje që e me dekë, që a thot? Jo, si shta isham i bënjabdu me liki, hinë një gjami dhe e takoj një plak dhe i tha, o plak sa i bonë e tha afer të dhejtëve, apo mbi të dhejtë, dhe a kje që e me dhejtë dhe jo. Mirë pa i plak ishte musliman, edhe din të se zjeri u ma i mirë në këtë dunjon, asha i që jeton gatë me vepra të mira. E pyet Hisham i bën Abdul Meliki dhe thot, pse s'ki e qef me dhejtë? Tha për çka këse ka shkuri nia, dhe dreqë një lëkët e rinis. Ka shkuri nia dhe dreqë një lëkët e rinis. Pra s'ka ma i vullnet me shkuen mu këtë s'ka o talo. S'ka i vullnet mo me upë kohen ku sa dasht me upë. Thot ka shkuri nia me të këshijet e saj, pra pleshnia ka met me të mirët e saj. Për shka këse tha sot një gëzion e mëngjesë, thamë elhamdulillah. Sot 5 vakë namaz i falin gjami. Sot bëj i bëmismillah, ngrit në bismillah.
Pra a ka dikush dëshirë që me ki këtë gjengje me qenë e me pas qef me shku na khiret, kurse ka mundësin që thesarin e ti tas të rëmbush me të mirat që Allahu i donë. Gjithashtu thotë Sufjan al-Thauriu, rahimullah, لأن تلقى الله بسبعين ذنبا فيما بينك وبينه أهون عليك من أن تلقاه بذنب واحد فيما بينك وبين العباد. متاكو الله انتان مشتاد جنوية që janë mëkate mes teje dhe Allahu tan, a shumë e lehtë se ta takosh Allahu tan me një gjuna që ka të baje me ty dhe krijesat e Allahut. Pra me taku Allahu me 70 gjunoje, me 70 mëkate, është më lehtë se sa me taku me një gjuna që ki një hak vëllavit tan. Pra transmetohet me një hadith, se Sheikh Albani këtë hadith e konsideron nga hadithet e mirë dhe e kanë zerë në Sahihul Jami dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dinë se padrejësia zullumi ka tre lloj. Një lloj të zullumit kur Allahu se fal vetëm me tobë. Një lloj të zullumit Allahu e fal. E një lloj të zullumit të padrejësisë kur Allahu se len pa u hakmar. Lloj zullumit që Allahu kur se fal, a me i bo Allahu tortak apo shirk apo kufr, Allahu në rujt. Ka thonë Allahu në Kurani Kerim, inë shirke le dhulmu në dhim. Shirki është nga zullumet ma madhore, ma tragjike. Allahu azze o gjelë shirku nuk e fal. Shirku në madhë ka thonë djetarë dhe shirku në vogël. Pra mu betu njeri pasha fëmit, ash nga gjunoa që Allahu kur se falë. Nëse nuk banë të ubet Allahu, ka me të prengë zjarë mi gjenimit. Pra ta vlemë me Sudi thonë dhe, unë mu betu në Allahu në rejshëm, ash ma e dashur se të bejtohëm diken qeter drejt. Se mu betu në Allahu në rejshëm, ash më kati madhë, gjuna i madhë. A mu betu në dikan drejt, parrejna, a shirki vogël. E Allahu ka thonë Kur'an, inna Allahe la jëgëfiru e ju shërëkebih, wa jëgëfiru madu në dhali kelime jesha. Allahu nuk e falë shirkin, e ja shirkut e falë atë që donë. Pra atë tonë të ablë me Sudin, se shirki vogël, ashtë gjuna ma i madhë se gjuna i madhë. Pra mu betu pasha fëmit, ash ma ketë se me bon zino, ash ma ketë se me fëmit njeri. Mu betu në dritën, pasha që ketë dritë, ash më katë dhe gjuna, ma ketë se me mit njeri. Ma ketë se me vjedhë, ma ketë se me bon zino. E për fatë të ketë, shpesherë në ndëgjojmë pasha këto retë, pasha ketë dritë, pasha fëmit mos i gjevë qa gjallë, pasha pket, pasha atë. Ki njëri që betohet dikan qeter posa Allahu, dije se gënje, arën e vetë. Se mu betu në dikan, e di që këtë me thonë? Do të që i japë të drejtë absolute ati që ai mu më hakmorë. E fëmit e tua, kanë mundësi më të hakmorë? Jo, po për rajmë. E dita, i jap drejtë absolute që ajt ma qese rejnë në shesh, e lusteri s'ta qenë rejnë në shesh, pasha që ketë drejtë. Për këtë arsye, betimin dikan qeter, posë Allahut azze o gjena shirk, a gjuna prej gjunave të mëdha, dhe gjuna ma i madhë prej mse gjuna i madhë. Pra atë thëtë pejëmiri sallallahu alaihi wasallam, shirkun që Allahu se lojnë e zulumit që Allahu asnjëherë nuk e falë, a shirkun Allahu. Dhe detergjenti zjarmit s'ka mundësi që ta lënë drishkin e shirkut qoftë edhe nëse hinë gjehennem. Pra i shkrumohet në ta me zjarë gjehennemit, mi po zjarmit gjehennemit sa rinë ta pastronë zemrën e ti nga shirku.
Prac ngelej për gjithmonë xhenem. Nga se ka thonë pejgamberi Allahut, Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah është i pastër dhe nuk e pranon vetëm pastrin, dhe nuk i në xhenet vetëm i pastër. Pa u pastru, s'ka xhenet, Allahu na ruaj. Shirkin që Allah e fal, a gjunohet që i bojnë mes teje dhe Allahut tan. Dhe këtë janë shirk, apo këtë janë zullume. E shirkun që Allahu nuk e len pa u hakmar, nëse nuk lip halalëk, a shirku apo zulumi që ja ban vëllavit tanë. Ja ke vedhë pasurin, ja ke senu në derin, i ki hi në rhaq, atër e ketë gjuna nuk e falë Allahu, pa ta falë vëllavit. E gibeti edhe përgojimi, a njëndër mëkatët e mëdha, që ash mëkat me steje dhe vëllezërve tu. Paratë, Ka thonë Sofiu në Thauriu, ta takosh Allahu në tanë me 70 gjunoj. Pra posë shirkut në Allahu. Dhe posë lonjës e namazit. Se lonjë e namazit në shirkët. Lonjë e namazit në kufër. Dalje për fejës. Pra më stojë dikur që Allahu për falë ka dhe 70 gjunoj, pra njënë për atinë me lonjë e namazit, ashti le islamit. Në këta nuk ka hajgare, asë nuk ka lojë në tanë. Për këtë arsye Allahu nuk e fal lënjen e namazit, qoftë edhe nëse është njëri që varret në litarët e qapës. Pra duhet me pas kujdes në çështjen e namazit. 70 gjunoje ta takosh me 70 gjunoje ta takosh Allahun tanash më lehtë, pse sa ta takosh Allahun me një gjuna që i kihin hak vëllavit tan. Pra ta ruaj gjunën tonë. Ruje dorën tonë. Ruju mos i ban pa drejtësi vëllavit tan. Se ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, musliman, pra musliman i mirë është ai i cili janë të qetësuar vëllezërit e tij nga gjuha dhe dora e tij. Për shkak se njerëzit i zakonisht pa drejtësi bojnë me shka? Ja me gjumë, ja me dorë. Shumicën e rastëve. Po thotë me kom, me bo dhe me kom. Po me zim i bo dhe me zim. Po me bo me vesh, me vëzhgu ata dhe me shpiju nu, edhe kjo në gjuna. Me gjitha ta, pejgamberi Allahut e ka përmend, dorën, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ka përmend në hadithin e ti, që muslimani i mirë është ai i cili, muslimanët që janë të qetë nga gjua dhe dora. Se si zakonisht, gjua, Ka thonë nuk ka eshtra, a më thënë eshtra. Gjuha nuk e ka është një eshtë, kocë s'ka në ta, a më kocit t'i trëshit, t'i gjurmon. Gjuha është një organ, shumë i vogël, mirë po është shumë i rëzikshë. Parat, si që aspeton nga e borejra, thotë, mu konë dikush që meriton të përgoset me burg të përjetëshëm, Se kështë apo dikush ma meritor se gjuha. E para ta në Allahu Azza wa Jalla rastësisht nuk i ka bon dhomë të ndohëm. Pse si kanë gjitë Allahu këtë dhomë, si eshtë me bon, po i ka bon si kurse hekrat e burgut. Pasta i ka bon bust, mi mshel ato. Pasta i gjuhën e ka shti mrena, e ka burgos mrena. Që njeri ju mos të shvizon dhe mos të nëzirë jashtë, vetëm kur ka nevojë. Pra të parë thonë që në gjuha është si kur gjarëpni. Të kafshon ti para se ti hanë të qërtë. E Allahu Azza wa Jalla njeri në ka kriju, me një gjuha di vesh. A vesh, si ka bon që njeri të mi i mrejnë, të mrejnë. E pa të kudoj me ndëgju mi qërë, si flatra. Nuk i ka bon vesh, po i ka vesh, po vesh, për çka këse njeri ju a kriju me ndëgju më shumë se sa me full. Pra djetartë, Se kur Ibn Ebi Dunja ka shkujt një libër të madhe edhe ka shkujt edukata e heshtjes. Pra duhesh më mësu me hesht si kur që ish më mësu me fol. Dhe shpesher heshtja është ma e vlerëshme se sa të folit. Pra në kone banin vëstuhet e banin e tu ma i dërës edhe pyt njoni pyt qetrit edhe shef njoni që gjithë duke nejtë miri qetë edhe i pëlqen e debi, edukata dhe neja ti.
Edhe thot, a ka dikush me pyet? Kejtë me vetë të vetëti. Kur vetë a i thot, ja ba Hanife, thot, nëse hana e muaj qeval del në midis të Ramazanit, a du të me bu bajram? Thot e Banivja, ka arë koha që Banivja të ishtri e kontë. Me pas heshtë kishte qenë më mirë me folë. Se me thonë në hana nëse del në midis Ramazanit, ashtë sikur mi thonë, nëse del dilin në orat 12 e natës, çka duhet me bo? A del dilin në natës, del. Për këtë arsye, ash e njëjtë. Gjithashtu transmeton Fudejl ibn Iyadi që i ka thonë, sa të zvoglohet sa të nën zvoglohet mëkatit e ti, aq rritet tek Allahu Azza wa Jalla. Dhe sa mëkatit të zmadhohet e ti, aq zvoglohet e Allahu it. Pra ku të bashkë një mëkat dhe një gjuna, dhe e shef ata tragjike, nuk zhen ven e ven, ven i ven, sa zvoglohin të zmadhoshin sinin tanë, aq të Allahu zvoglohet. E sa stërmadhohet, zmadhohet, gjunojt e ti, të Allahu zvoglohet. Qoft edhe me gjenë gjuna i madhë. Pra dhe nëse janë gjuna i madhë, mirë po ti e shef këtë tragjike dhe frigësh, që po të bëmë bi kokë dhe po të thënë kokën, të Allahu zvoglohet. Pra atë ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që transmitohet me një hadith që transmiton Abdullah ibn Mesudi, ka thonë se besimtari e shef gjunajnë e ti, si kur një kodër mbi kupën e krejës e ti. Si kur një razguri minajtë për mikrije dhe tutës e për të bërë. Si ki lusteri ma për mirë që të kënjoni, si të hinë gjami unë, janë gjatë dhe janë shmajtë, ama nërë luster kur heqë. Ta shpëse? Ta po tutë nëse gjithë ki me mëra, shkam gjenë mu. Ta hiq më sot ashtijës të besë e ti, së më mërë menje që hinë ta. Ti vi që hinë ku atë zonje që ati. Më mirë me tra lusteri gjamis, se sa lusteri gazinus. Se ti je ja gje ka me gjetja këtu. Pra kjo është shaka, po me gjitha ta, ka thonë pejgamberi Allahut është e vërtet, se besimtari gjunojnë e shef si kur atë zguri tutës e pibe pikrije. Ndërsa munafiku gjënojnë e dinë si ne trajtonë se si e konsideronë. Ka thonë si një miz, i nalët më e të hunës edhe shka e banë? Petë, flutëronë. Mirë pa jo vena petë. Ki trakë, pra flutëronë. Paratë në kohën e një mbretit të më parshëm, disa thonë se Harun e Rashidi, apo Gjafer Mansuri, e kaftu njërën e prej djetarë e thua se Imam Shafiun, dhe ta konsultoje për një meselë, një çështje. U ka im rena, i ka thonë selam dhe ka arë një mis, analte moja hunës së mbretit. Edhe e ka trejnë. Edhe duke diskutu, prapë ka arë misën. Prapë e ka trejnë. Tretën erë kërë ka trejnë, me ka pyjtë si më mshëfijun, apo atë djetarë që ka qenë prezent dhe i ka thonë, pse Allah e ka kriju misën? Pse Allahu e ka kriju mizën. E thot ki djetari, thot viç atë në qatë moment mu ka inspiru. Të se kam ditë përgjithin, amë qatë e mu ka inspiru. Thot Allahu e ka kriju mizën për mi nënqmu mbretët. Kush mune me japrek hunën mbretët, ku kush? Miza pa e vetë me katër kamë. Bile ka mundësi si glacon mbi gjithashtu mbi majën e hunës e ti edhe mbreti ku gjozëri thot. Miza mbretreshe në hunën e mbretit. Për këtë asi Allahu s'ka sen që s'ka sen që Allahu Azza wa Jalla e që nuk ka kriju me i kymet. E për ata me pyetën disa dhe thojnë, çka thu me mitë minin a banë? Miun, me mitë, a banë me mitë? Ka thonë banë me mitë miun. Ka thonë, banë me mitë miun edhe nëse je në ihram. Banë me mitë miun edhe nëse anë qabë. Kështu ka thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pes kafsh apo insekte
janë ata të cilët i ka kriju Allahu ban mimit, qoftë nëse i takon ato edhe në qafë. Njërë për atyre mimin ban mimit. E nëse ban mimin mimit, pse Allahu e ka kriju? Për çka këse Allahu Azza wa Jall ka hikmetën ta? Një ndër hikmetët, mos me pas kriju Allahu qarpnin, mos me pas kriju Allahu akrepin, mos me pas kriju Allahu mimin, mos me pas kriju Allahu qenin, mos me pas kriju Allahu e gërsirat, si kishte pas mundësi me kuptu se në varë ka gjarpni që ndëshkohet njeriu deri në ditën e gjykimit. Ka një transmetim se madhësia e gjarpit në varë sa qafa e devës, sa një bandër. Me 7 koka, helmin një kokë që e përmban vetëm i frikë dunjas nuk binë barin ta. Si e kështë kuptu ti hadithi e pejgamberit Allahut që e transmetonim një Hibani që thot ato gra që nuk i japin fëmijëve, i privojnë fëmijët nga gjindhënja, pra ato që kanë qumësht, ama për të me prish vjen e trupit, ka thonë ato do të dëshkohen në varë ku do të thithin gjarpnit nga ato gra. Kurse nëse dim shkanë gjarpnit. Me Allahu mos me pas kriju zjarmin, a dishmi shkan zjarmin? Pra ta Allahu Zogjel nuk kryon as një sen këtë dunjo kotë. Ka i kmetë edhe qera, pi po tema nuk i kena, po me gjitha ta ka thonë se miu ashtë prej kafshëve të kryuara të cilët bojnë zullum këtë dunjo. Pra ta erë një njeri të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha ja Rasulullah, tha erdhë miu, ma vërzoj lomën, natën, ma kallë i shpijën. Kështu ndodhi, kohën e pejgamberit Allahu. Tha pejgamberit Allahu, kër bini me fletë, fikë në zjarën. Kër bini me fletë, fikë në zjarën. E tash dhe me thonë kohën moderne, a banë me fikë, a duhet me fikë? Ma mirë është me fikë, s'ka të shimë për shka kë rezikë. Mi për se s'ka rezikë, s'ka problem. E pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka thonë për shka këse miu, ashtë që e dërikon shejtoni, vend të arzën në lomban, të banë zullum, zullum qarë është. Mio është zullum qarë, atë zullum qarë, e kipati, thuë se s'ka i shka me hongër, shko në hanë thesin. Hanë thesin të derë milin. E kipati, miu është grabitës, i cili grabit dukat altan. Miu është grabitës, që me dukat, dhe i shekëm në themini, në tregoj këni gjari e thojke, ka gazuh një oqa jemë. Ka qena i shtëpin e ti duke shkru, duke ponu, da odhën duke bo shkrime, dhe ka ra një mi për i plafoni. E ka mor një tegëll dhe e ka zonë mi unë, tëpë në kafese kështi. Pra e ka burgos. Dhe s'ka kalu vetëm disa qaste, ka arë mi unë dhe e ka qitë një lirë dukotit. Pinalë, tëpë. Edhe kur e këshiri, lirë dukotit. Tha e lonë ka, ka me arë dhe apet. Kanë kalu disa qaste, ka arë mi u prapë edhe një lirë e ka qëtu. Ta më? Ka arë prapë edhe një lirë, prapë edhe një dhe një 10 lirë. Kur i ka bo 10 lira, tha unë e kushe e ma ishtë në drëbru bala këtë mi, e dishtë nëse kiki ka arë me pagujnë, më lafin e verë, me shlupi burë. Me korruptu, ka arë mi u me korruptu me dukatë. Ku i mura i këto? E në fundë thëtë më ka hedhë qesën. Qesën, do të që s'kam mu. Ja shloj me që kacë, ja mos pritë, bala. Ta atër e ka mërë dhe e ka mbytë. E ka mitë mirin edhe më thëtë kur s'ka orë. Miu, është grabit si dukotët. Altonin, një cili të ngrejnë, është miu. E një me thë për shope, thë se shpi, thë për më upin altan. O, e ke një mitë madhë ti. A e ka mi imri në gjali jotë. Aj që ashtë atërejt dukatin edhe këndon e jo miu i cili ka i në përvet bireve, po ki ka i në për dere dhe ka dalë për dere. Për ata, nuk do me thonë që mitë janë gjdo erë që ato e morin dhe grabitin, po ka njërës të cilët më shumë mitë e më dhoj anë ato që i grabitin. Po si që gjovë gjithashtu dhe miu, ashtë nga ato. Për atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në patë porosit që ne gjatë natës që ti fikmi lomat, që t'i fikimi zjarëmat, që t'i mbilëmi dyërt, që t'i mbulojmë enët. E njënë i thotë, enët.
دوش من بلو نسه سكيش كان بلو ثت بسم الله نون قوفت edhe një lug apo diçka të drejt. Nga se ka orme një transmitim se njëherë më të motë zbret një sëmundje nga që eli. Njëherë më të motë zbret një sëmundje nga që eli dhe kjo sëmundje zbret në gjela dhe në ena të zbuluara. Kush hapre jasaj sëmundet. Par këtë arsije, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka porosit që ne t'i mbulojmë enët apo ushqimet që i hajmë, mos i lëmë të zbuluara gjatë natës. Transmeton nga Hasan al-Basriu, i cili ka thonë se besimtari si zakonisht jeton i pikëlluar i mërzitur, mëngjes dhe mbrëmje, nga se nuk e zen atë diçka tjetër përveç se të jeton në këtë gjendje. Edhe është përgjigj e ka sqeru dhe ka thonë pse njeriu besimtari gjithnjë mërzitet apo pikëllohet për shkak se jeton mes dy frikave. Cilën frikë? Frikën të përgjunohen që e ka bën në të kaluarën dhe nuk e din çfarë Allahu Azza wa Jall do të bën, si do të trajton këtë njeri për atë mëkat që e ka bën. Dhe frika e dytë apo pikëllimi dhe zemërimi apo mërzia është për shkak se ende e gjeli, ende ka jetë të jeton. Dhe nuk e din se me çfarë Allahu atë e sprovon. Pse pikëllohet besimtari? Për shkak gjunove që i ka bën, nuk e din se Allahu si do ta trajtoje. Dhe gjithashtu ende do të jetoje, nuk e din në të ardhmen me çfarë do të sprovohet. Transmeton Habib Ebi Muhammed, i cili ka thonë nga lumturia e njeriut është që ku të vdese ai, të vdesin dhe gjunohet e ti. Ska ma mirë se me dekti, edhe mos me lmosh kak që me lonë gjurëm që gjunave tua. Ndërse ka njerës të cire vdesin, ato i nezaktivizohen gjunohet e ti. Pse? Për shkak se në shtëpin e ti ka pun harame. Dhe ati shkruhet harami, a i dekt. Ndërsa këto janë ata të cilët gjallë, të cilët jaqojnë selamat babas vetë me idhërime dhe me gjunën. Për ata, Omer ibn Abdulazizi, kur e këshillon ata që ti len pasuri i fëmijëve të vetë, Omer i tha ngritu, u ullu. Tha, nëse fëmijët e mi janë fëmijët e hajrit, Allahu Azza wa Jall i ka nën kujdesin njerëz të mirë. Allahu i furnizon. Nëse fëmijët e mi janë fëmijët e sherrit, s'ka dëshirë që Omeri t'i alojë një dinar fëmijëve të vet që ta i ndojnë Zotin e tyre. Parat, tha Omeri, s'ka dëshirë që t'i letë trashëgimi pasuri fëmijëve të tyre. E lusim në Allahun Azza wa Jall, që Allahu Azza wa Jall të na ban të kujdesshëm dhe të rumi nga mëkatet. E ka shumë për të thonë edhe shumë transmetime. Ka të parë tonë të cilët ne kanë të rejtë vërejqën që njeri ju të kujdeset nga mëkatet dhe gjunat e ti. Nëse njeri ju kujdeset nga mëkatet e ti dhe stërmadhohen thash gjunat e ti, të të zvuglohen të Allahu dhe të dale për Allahut Azza wa Jall i penduar, i pastruar nga mëkatet. E ai që del për Allahut Azza wa Jall pa mëkate është ai që meriton të jetë shkallët më të larta të xhennetit, ka se Allahu Azza wa Jall është i kënaqur me veprën dhe jetën e tij. Lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu Azza wa Jall të i ban këto fjalë dhe thënje që ndikojnë së pari në zemrën tonë dhe në zemrat e atinëve që i dëgjojnë. Wa qul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum والحمد لله رب العالمين وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك